Parë, kur më rri deri në qëstullës, kum këty pra me murë parët. Edhe që sa i thonjë, kur s'kin krye, kin kom. Shkojmë në incizime. E, ok, ma familje, jam edhe këtu, do më thonë, tu prit ekipën, edhe tana me startu me xhirimet inshallah, edhe ta shohim se që po shkon. By the way, faleminderit për supportin. Sigur te seriali, po ashtu edhe te videot. Jo, po ka ftohtë, jo, po ka nxehtë, jo e sotit, jo e djeshmit. E, ok, më thonë dhe mritëm shpi, edhe sahati o... Ja, mritëm shpi, thu ti se unë e kesh veti 40. Mritëm shpi, edhe sahati o diku një, kështu, unë. Sahati o diku një, kështu që më thonë dhe do të me prit si fyrin, ta me mjarë o zhupë, ta nesër me këshyr, a kena incizime, sot s'kom mujtë me i live stream, për arsye se e pat edhe vetë sahatin, po, shihemi nesër. Që më thamë sot një gjys Hamza tu hangër torte. A jeni edhe ju ata që hani ushqime vonë natën? Komentoni poshtë, apo jo? E fryni ju me 19. E, jo, kema familje, jena këtu më te sheshi edhe është shumë nxehtë, ama kom dalë me jakne, se kish shumë frim, edhe tash ja ka frim, u zaheba. I shkoni frim e nxehtë, edhe me jakne, jam tu plasë për nxehtë. Kështu që isha ta kryna punë ma shpejt, shkojnë shpejt, se shumë nxehtë. Si mu pas bo koncert. Ja, sot nuk u rrika. Sot nuk u rrika, është shumë nxehtë. Shumë nxehtë. Jashtëzakonisht nxehtë. Miau. Kam drejt për foto, si kështu si që sheh hik. E jo, kem thonë dhe mrinë në shpi, edhe kështu këshyr televizi. Më thonë kështë e këshyr emisionin e Meritonit, Meriton Mjekiqin, ku e ka një super emision Megalux, ku e ka ftu një talent Shkupit. Edhe veç kur e kum ni freestyle, në Instagram e kum ni freestyle që kish postu, bleta për ta se është aj edhe fire. Me emër është për ta veç me punë jashtëzakonisht i fort, super freestyle. Ta shohim tash intervistën e plot. Edhe pak iftari. Bismillah. Sot dita ma e lodhshme e këtë Ramazan, nuk e di pse. 8. Koha për namazin e jacis. E jo, kemi thënë dhe sot dul epizoda e re. Që është epizoda 7, kështu që e përshëndes këtë ekipën që është Muhamedini, Egzona edhe Buja, që në përshëndes shumë, kurse linkin e qësaj epizode e gjeni poshtë në description, e vazhdojmë gjatë editimit. Unë direkt aty të reflektu. Gjigant për gjigant, kasmosja. Jo, baj, Kështu që më familje edhe një po do më thonë, faleminderit shumë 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 për supportin. I love you all. Jeni ma të fortit. Faleminderit. Pak torte para live streamit. Me të ajna se torte edhe shkojnë në live. Let's go. Tash është koha e live streamit, më thëmë. U veç kam u live stream me stand-up e këtin shkryt privat Hamza hembe me Free Fire. Ale tash e bojna me Free Fire. Se i na kone incizime, ju e dini, edhe let's go. By the way, faleminderit për supportin. Shkojmë. Këshilja joystickin hu vezit. Pete këne e kam morë. Po i komentoni a doni një ose një naj futboll a naj sen se masi e kam marrë dhe një joystick u vezi te naj shok që s'është i vezi, kështu që e pas ka kështu ma joystickin me ngjyra shtarie, kështu që komentoni a doni video një ose një FIFA a jo. Edhe më family, jem live në YouTube, kështu që let's go! A dhe dem, a dhe lek, që, Wolfi që, që më mëson lek, këta janë lojtarët, që janë këtu të Amzam TV, sot. Pak veta për arsye se do herë s'kena bo live stream me Free Fire, kena bo me standoff e për qatë arsye nështë menon që alojna me standoff, ama jo, jena rikthit back me Free Fire se nështë është loja shumë më e fort, se ju jep hapësirë shumë lojtarëve me lujt për qata, kështu që let's go. Sahati 2. Janë të shumë me një një video FIFA. Po kësaj here, jo një ose një, po bashkë. Ma komentoni poshtë, a doni me lujt një ose një, ku kam e qikoj që vejtin. O me të luj, o me të, o me të luj. Sati për gati edhe A ki, a ki sahat në shpi, a ki sahat në shpi, a? Me të quar. Sahati 15 në 5, ma pësmanëlli. Sa s'ku më nëqëzu, hiq më pësmanëlli, se të qysh koha më ka duk si për gjumë, e jam konë shumë i lot, nuk e di pse më pësmanëlli shumë i lot, edhe veç i shifsha që të bukë që të. I shifsha të më thonë që të bukë që të pitalka. Edhe vetëm vetë të thësha, inshallah më rezot, po thira këqaj aksha me qaj iftar që të ulna të hat, i mush i brit, se knockdown jam për momentin. Po, të shkojnë ata shumë se shka ka për iftar. Në momentin që jam unë, menoj që së më dalin që ato. A kur të ulem me hangër buk, më duket shumë. Very nice. Eh, që i rafshova kodrat. Po, ti golla Ferrani. Kush? Ferrani. E që të shkush kush të gol? Prit Lewandowski pari, Ferrani dyti, dy golla dhe Lamine Yamali fund. Thomas Drejsi. Lamine Yamal, 5-0. 5-0. Po, O, sot të zënë kamera, sot të zënë kamera, 5-0. 4 2. Pa dyshim se comeback, ajo pa dyshim. Edhe tash ta editoj videon që ju vetë se e keni pa që është ku kena lujt FIFA unë u vezi duos, do me thonë, ajo video që kjo këtu. Linkin e keni poshtë në description, vazhdoj. E jo, kena më thonë link këtu është veç një do me thonë e dova intron e videos. E tash vazhdojmë te pjesa kryesore e videos ku du të me editu edhe ja ku më plasë nerva të vezit me që këtë video, po aq s'ka lidhe. Që ashtu knasht, në Kështu që më thamë le, like, subscribe edhe ta editoj sa oti o sa sa oti 11 e 33, unë të lip sa oti në telefona e kam sa oti në kompjuter Haj me detaj Kështu që 11 e gjysë vazhdojna deri ka 1, 2, besoj që e përfundojna Let's go Ta me këdhe Give always back By the way, super po dela Very nice. Let's go. Edhe më thamë le sa është free, qëtash, kuku. Është i një dikur dhe në pa se fluturon. Po ke më thonë nuk e di janë ina mirë, shota nina mirë, por unë kur më rri në qëstullës, ku më këthy pra me murë parët. Po më Dhe që sa i thonë, kur s'kin krye, kin kom. Se më rinë dhe qëstullës, i kjarë u parë dëshme këthy pra. Qështo valla? Ku, më thonë, një të nuk të bu dy herë. Mrena pak minuta. E, dhe shko, dhe bëjna një ndryshim shpejt. Fresh. Cool. Shkojmë këtu tjetër. Ramazan qejfi. Që edhe buka u kry, edhe tash u ka një gunë në këmbë. Edhe tash veç me shku të shpia edhe me hangër jo, po me prit me thirë zani, ka vakt edhe një sahat. U lodha të folë. Vazhduem! Mac! A s'ki ku me hip që tërkon, ha? Ajde më mësam lej për 10.000 suba. E jo, kema mësam lej që ka s'ke se për kësaj videos. Ose që ti vlogit të më saktësisht, inshallah ju ka pëlqyer, ndoshta nuk është një vlog i gatë, mirë po si do që t'jetë, jena munu me bo diçka interesante. Edhe më family, që ka shkese për këtë videos, shpresoj që të ketë pëlqyer. Faleminderit që keni këshirë videon deri në fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.